Hetimet e britanishme kanë vërtetuar fakte të reja lidhur me atë që ka ndodhur gjatë natës tragjike në aksidentin në Bulgari. Kështu deklaroi zëdhënësja e kryeprokurores së Bulgarisë Sika Mileva për BNT. Ajo njoftoi se është ndërprer procedura parahetimore për aksidentin autobusit të Besa Trans, në të cilin u dogjën 46 persona. Mileva ka thënë se arsyeja për këtë është për shkak se prokurorët bulgar kanë kërkuar nga kolegët e tyre në Maqedoninë e Veriut për më shumë hetime. Sipas saj, të mbijetuarit e aksidentit dhe të afërmit e të vdekurve duhet të thirren për të marrë në pyetje. Të gjithë duhet të jenë të njohur me të drejtat dhe detyrimet e tyre sipas procesit penal bulgar dhe nëse duan të dorëzohen materialet nga hetimi, si dhe të informohen për rrjedhën e procedurës penale. Për përsaktimin e shkakut të vdekjes së pasagjerëve, thot ajo, është kryer ekspertizë komplekse zjarfikse teknike, si dhe ekspertizë mjekoligjore. Tha se është konstatuar se shumica e pasagjerëve të vdekur kanë ndërruar jetën nga gulfatja nga zjarri dhe goditja termike. Në atë rast shtoi se ka pasur dy ngjarje, një aksident dhe një zjarr. Si pasoja aksidentit ka rënë zjari. Nga konstatimi ekspertizës për ngjarjen është konstatuar se shoferi e ka drejtuar automjetin me shpejtësi jo proporcionale dhe të madhe, për çka ka humbur kontrollin autobusit. Për këtë procedur penale bërime dije se në Bulgaria në marrë në pyetje rreth 30 dëshmitar, pasagjerët e mbijetuar si dhe dëshmitar okular. Tani si pas Milevas është radha e prokurorisë Maqedonisë së Veriut. Mileva komentoi se hetimi i vendit të aksidentit ka zgjatur më shumë se 24 orë, duke filluar në errësirën, herët në mëngjesin e ditës së ngjarjes dhe përfundoi natën. Në këtë rast tha se kanë punuar 6 hetues dhe 3 prokuror, ndërsa për 10 ditë ka përfunduar grumbullimi i provave.